kisha vlerësuar shumë po të kishte qenë e ngrohtë, sepse gjërat e ftohta mua nuk më. Gjërat e ftohta. Edhe mua më konfuzuan pak në këto të ftohtat. Nuk Është shumë e drejtë receta. Por ky sanduiçi mbetet. Ky mbetet. E kemi para të fillim dhe vjen një ditë. Si ça i gjeta te sanduiçi? Te kush sanduiç? Po pim, e jo. Ça ishte? Po jo, është shkopi që t'ka, nuk e hequr nga goja mbrëm darkë kur pastrove dhëmbët. Ka ngelur mbrëm. Të ka ngelur, të ka ngelur, se të pashë që po pastroje dhëmbët mbrëm dhe të ka ngelur ke dhëmballa prishur. Unë po pastroja dhëmbët. E bëjmë që do t'i ndajmë 3000 euro sa veta jemi? E votojmë gjithë për njëri tjetrin, se kjo është me të futme, se gjithë jemi lodhë. Po se llogarit do të si votojmë për njëri tjetrin. E me lëre o Moza tash se edhe unë u lodha me këtë muhabet, nuk duam. Nuk duam ti. Jo, jo, se si do e llogarisësh? Nuk duam. E llogarisim ato, kemi fitu të gjithë, jemi lodhë të gjithë. A, mos votojmë ne? Duam kemi votu të gjithë për njëri tjetrin. Mirë, po i tërheq unë lekët te AOV-ja dhe takohemi diku në qendër të Jo, AOV-ja na dëgjon neve. Te pazari. Jo, jo, po AOV-ja na dëgjon ne. Më mirë ke pazari. E bëra edhe unë këtë muhabet, nuk jam dakord. Po, s'ka problem është si tjetë risk. Si tjetë risk. Lekët i tërheqin ato që janë Shqipëri, jo në Itali. I tërheq, i tërheq Visi lekët. Jo që është, jo që është e jonë, jam Fillim kallaba. Edhe një dy javë punë me ne nga mrapa. Do vazhdojmë tani votat që ta mbyllim? Do dalim jashtë. Do dalim atje. Do të shkojmë atje. Ose të klap sanduiçin se provova. Po, Do të shkojmë atje jashtë dhe të dhe të bëjmë votat në afër emrit ton. Pra, supozoj Iliri vë një numër që është 3 ose 7 ose 9, që është emri i grupit. Pastaj mbas Ilirit në renditjen që kemi shkruar. Tamam, Po. Unë Zhak, pra. Po Numër, thuj numër. 3, nena 4, 4. Una. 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 Na i thoni pak si janë. Shumë se gjithë. Unë që jam lodhë më shumë se gjithë me këto du t'ju jap lek ju s'doni. Hajde të thotë. Ne e kemi bë, ne. Ne jemi lodhë më shumë se gjithë. Po ju po t'jeni burra, ato lekë që fitoni, ndani me ne. Unë po fitova do t'i ndaj me ju. E dhash fjalën. O, Buja, qa ke tjetër? Po fitova do t'i ndaj me shokët. Jo, kena orizin edhe... A, orizin dhe brusketa. Okej. Po, këtë me cilët shumë se ma. Hajde, hajde. Edhe club sandwich. Po, Dakord, po edhe unë për ato ide jam. Tash këto nuk duan, janë gati, mos fitojnë asgjë, veç se sa të fitojnë gjithë diçka. Sa grupe jemi? 4. Nga 250 euro. Sa vota kemi ne? 12 12 vota. 4 pjesëtim për 3? Po pse doni këtë lloj hipokrizie edhe edhe në ushqim, pash zotin. Pse e Po hipokrizie. Jo, e di pse e dua. Nuk janë gjitha shije njësoj. Jo, e di pse e dua. Hipokrizie. Recetat i përcaktun ato. Është hipokrizi, se ti ke frikë. Ti ke frikë se të votojnë karakterin dhe jo ushqimin, prandaj. Tu je troç fare. Troç tu je. As mos u qef ke as ke orizi, as ke ajo. Po lëre karakterin se s'krahasohemi fare, jemi planete më vete. Atë shkojmë, shkojmë shkojmë ta. Atëherë unë do votoj atë që më ka pëlqyer më shumë valla. S'kom unë jo do ta ndaj, jo s'do ta ndaj, jo hiç, jo ani. Atë voto, aman qa. Atë do votoj. Aman, ishte gati. Maroj, lapsi është jashtë, dilni të gjithë, boll hongrët, hajde votoni. Me ta dhe gjike, po të mama. Po, vdesim për të ngrënë. Nuk di, nuk di. Mua më pëlqeu Sara më shumë nga të gjithë. Faleminderit. E pas këtë shabë, Allah, jo që Do fëmijë, jo, nuk di, domethënë. A do shënojmë emër grupi apo emër tave? Sara me një numër. I vjen te katra, se njëshi nuk e voton dot. E njëjta gjë Soni, e njëjta gjë Indri. Si do i bëjmë me emër tash vota? Jo më do vesh numrin e grupit. Përveç njëshit, ti e njëshit, ke drejt votosh 2, 3 ose 4. Prit, prit, si e të kuptu. Prit, prit, se nuk je ti e para, je mos ose Sara. Sara, Soni, Ti do votosh tu, te zhak. Ja, Sara, ku është këtu? Sara voton e para. Edhe këtu mundësisht, që mos humbim. Iku. Jepja Sonit. Kur Soni? Soni! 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 Ku bajti kjo? Qëtem. Indri. Faleminderit, Indri. Ku është Kostana? Thjesht kam problem me djathin. Vazhdo ti. Kostana. Unë kam probleme me shikimin. Ku është Kostana? Ime? Unë jam. Po pse votoi Klevisa? Po se më tha vota para. Ah, okay, s'ka gjë. Ha. Kush janë një sekond? Je nalt. Je lart. Më s'ka gjë aty se kuptohet. Veki Klevisa. Prit, prit, se e bëjmë. Si e, bravo, që ti jemi korrekt. Ti ken edhe publiku që ajo është vota e Kostanës. Okej. Ja ka dhënë njëshit. Okej, iku. Prit, Po, se me kam bërë. Ishte imja ajo. Po ma, la se di. Shkoj edhe për mu Kostana dhe unë njëshit ja jap. Prit, një, prit. Ç'ke ti pse flet Po për prit se ka Kostanën? Klevisa një herë, prit. Po jo më le. Ti Jo, je me ti je që e ka Klevisa në lapsin, fakt. me që e ka lapsin në dorë. O Lali, çe të Po le bëj? ta shkruaj Klevisa. Po sipër. Oke, numri jot dhe vesh numrin. O zemra po pra, po më leni se po heq këtë të Klevisës. Kjo ishte njëshi i Zhakut, njëshi i Klevisës. Unë votoj treshin. Tik, pra. Ashtu. Kush është? Hajt, se na Treshi. Është Miri, Miri, skuadra Miri, Mirit. hec, Lëma Mirit këtu Mirit. Miri. Mu ma hoqi trurin sanduiçi Sorginit. Ku është Sorgini? Katra. Sanduiçi turist. Kështu që unë do vendos një katër këtu për qenë. Je t'aime. Ja ka. Ja ka. Mu më pëlqej. Ma që shumë grada ato jetë. Këto janë grada ato jetë. Bret pusti Sarës. Faleminderit. Këto. Mu më pëlqeu ajo që kishe bë Kostana. Faleminderit. Kush e ka? E ka Iliri. Më fal. Iliri. Iliri. Iliri, Moza dhe Bliri. Lirë të numëru letrat. Mos i numëro letrat. Unë do t'ja jap, unë do t'ja jap, do t'ja jap me shumë kështu, ë, me shumë dyshime të mëdha. Shumë Do dhimbje. t'ja jap me shumë dyshime të mëdha. Na bot lëmsh. Me një laps tjetër sa të kryj Gjithmonë, kur votoni fundit, bëhesh lëmsh, sepse E, di, mbledh di, pikët di, edhe është diku të... A do votosh Hajde se prap barabar keni për dalë aty ku ju thash unë. Shije, shije. Vazhdo pra, shije. Je Po, po. po, Poshtë, poshtë, Liro, poshtë, o Liro. Ah, bravo. Thank you. Moza. Votove brusketën e Bujarit, e? Tash sa janë bo 3 4 3 1 Je, me llogari, do të me shpirt. Tash ja doni juve ashtu siç ju A thashë. deshe me shpirt, ne votu me shpirt, me shije. Moj Moza, çfarë të pëlqej më Çfarë shumë? pëlqeu nga ato që shijove? Unë pëlqeu çka kishe gatu Kostana, grupi Si do tyre. du brusketa Bujarit? Edhe mu Sara më pëlqej. Pa, Brusketa Ku jam Bujarit, unë si do du? Moza? Dysh, pse ma budalle se ju s'jam? Faleminderit Moza. Edhe Faleminderit. ju rregulloni tash çka ka met edhe dal dilni prap ke Moza. Se ju luta, ju luta Oh oh my 100 God. herë me shpirt. Jo, jo. Kjo është me Bravo shije. shumë. Nuk jam Si shumë e boni rëndë, llogari. po ta shkela mi. Bole çdoni të E kishte bë visi, mu më pëlqeu. E, po, ishte e lezetshme. Po jemi jemi gjithë Po tash si jemi Ah! barazi. Jemi barazi. Pse bën ashtu, Moza? Pse bën ashtu? Jemi gjithë barazi. Barazim, Allah, pra do ndahet, pra do ndahet, dimi që do ndahet. Hajde, shiqë, dole. Ja, Do i ndosh. Hajde, ka 250 tash. Dora. Dëgjoni kockën e vjetër. Edhe unë e të thash, Jam gjithë e udhër, kam Jana, na ka E pa ka të nominuar. Shumë mirë, shumë mirë. Dora. Urime gjithëve. Me gjithë. Se sa votove Po ishte e ndjeshme që do të ishte barazi. Për gjithë të plotje, jam të kërku shumë ditë me punë. Hajde urime, mirë, shumë mirë, të gjithë e meriton. Gjithë knaq, të dashurum, shokë dhe shoje, gjithë bashkë. Ka lezet. Urime, Sara, urime. Si e rregullon zoti punën? Zoti mi, e di zoti. Si shënoj me i defter që Ja zoti në dorë, i bë zoti. Atë që si shkon me njeriut. Normalisht.